Zvendës Ministri Brendshëm Andi Mahila inspektoi sot zyrat e Adisës në Gjirokastër. Ai tha se këto zyra shumë shpejt do të mbyllen, ndërsa procesi online për Zvendës Ministrin po ecën shumë mirë. Procesi ka ecur jashtëzakonisht mirë dhe produkti është shumë pozitiv. Natyrisht janë evidentuar disa problematika të vogla që do të quaja. Pa tjetër është kjo pjesë e shërbimit ndaj moshës së tretë, e cila e ka pak më të vështirë funksionimin me sistemin e shërbimeve online. Prioritet I të gjithë orientimit që bashkit kanë marë nga Ministria e Brendshme, në këtë proces është që këti grupi personash t'ju shërbehet me prioritet dhe t'ju shërbehet me shumë vëmendje dhe me durim. Dhe kjo rezulton që është kryer gati-gati në gjitha bashkitë që ne kemi inspektuar. I gjithë sistemi, I gjithë procesi është duke u ndjekur ditë për ditë në mënyrë të detajuar nëpërmjet shkëmbimit drejtuar në secilin qark nga prefekti e qarkut dhe për këtë arsye Ne sot jemi edhe me prefektin e qarkut të Gjirokastrës, kryetarët e bashkive, që nga ana tjetër edhe kryetarin e bashkisë është për të falendëruar, kryetarët e bashkive I kanë organizuar punën në mënyrë të tillë që të funksionoj edhe shërbimi online, të funksionoj edhe shërbimi fizik për ato nevoja që qytetarët për ato procedura që duhet pa tjetër prezenca fizike. Zyrat e Adisës, si që shmarë vendimi, do të mbyllen. Nuk do të jenë funksion. Po, ky është një moment tani, deri sa të gjendet bashkia e diskutuar në kryetarin e bashkisë, të gjej ambientin e përshtatshëm, zyrat e Adisës do të mbyllen dhe kjo është prej kohësh. Tani, a është bërë kjo për shkurtim shpenzime që ju tha? Kjo është bërë për shkurtim kohë, për heqje pengesash, për eliminim çdo fenomeni të palishëm dhe patjetër edhe për ulje të shpenzimeve nga të dy anët, edhe nga xhepi qytetarit, edhe nga arka dhe nga buxheti I shtetit. Për informacion, deri tani se shërbimet online nuk kanë filluar nga 1 maj, duhet të sqarojmë edhe këtë. Ato ky proces ka filluar që nga viti 2020. Marja shërbimeve online po penalizon më tepër moshën e tretë kryesisht në zonat rurale, të cilët kanë mbetur vetëm.